Mirza Mirtemir YouTube-it. Sot jam duke bërë një model tjetër. Mendova që ta bënim një kohësisht bashkë për të parë se si bëhet. Atëherë, siç kemi bërë mbushjen zakonisht, kjo është mbushje me lak ose mbushje normale. Bëjmë dy zinxhir këtu dhe do bëjmë një mbushje me lak. Tani është një mbushje pa lak. Mbushje me lak. Do ta mbani mend. Mbushje pa lak. Mbushje pa lak. Ky modeli vlen më shumë për të bërë braletat, për behar, o kanatiere, ose pjesën e sipër me si thonë sotjena edhe pjesën poshtë me gjoks, të cilat vishën në behar, në vënd të kanatieres. Mund t'i punoni me fje pa mbuku. Për këtë bën më shumë kjo. Atëre, vazhdojmë prap. Mbushjen e gjatë. Mbushjen e shkurtër. Mbushjen e gjatë. Ose mbushje normale. Mbushje të shkurtër. Mbushje normale. Mbushje të vogël. Do të thotë do vazhdoj kjo deri në fund. Tani e mbaruam këtë rrjeshin, kthemi në krahun tjetër. Bëjmë 1-2 zinxhir. Do bëjmë gjithmonë ansore bëhet mbushja e gjatë. Dhe aty ku ka qenë mbushja e gjatë, ne tani do bëjmë mbushje të shkurtër. Atëre, këtu mbushje e shkurtër, tek e shkurtra mbushje të me lak. Mbushje pa lak. Mbushje me lak. Do të thonë njëherë mbushja e gjatë, njëherë mbushja e shkurtër, ndryshojnë vendet. Ku ka qenë mbushja e gjatë, do bëhet e shkurtër. Ku ka qenë e shkurtra, do bëhet e gjatë. Edhe del një punim si kokororizi, del një punim shumë i bukur. Edhe vjen në formë diagonale. Ta shikoni kështu duke tamam si mbushje kokororizi që i themi neve. Mbaruam ta shirishin, kthejmi prap. Bëjmë 2 zinxhir, 1-2, dhe gjithmonë në ansoret, në të dy anën, do bëjmë mbushjen me lak. Atere, dalloj do me thonë, ja, këtu ka qënë mbushja e shkurtur, këtu ka qënë mbushja e gjatë. Tani, këtu ku ka qënë kjo e shkurtra, ne do bëjmë të gjatën. Mbushje normale. Shiko se dalohet mbushja e gjatë, nga mbushja e shkurtër. Më falni, do të thosë bëhet shikti nga neve. Por që del një punim shumë i bukur sepse un kam bërë një kanatiere për behar. Ja, që si vjen këto qani, vjen këtu si diagonal. Ashtu edhe shumë e thjesht. Ky që vërtet është nipi im, ka marrë këmbët tashi edhe nuk lë një diçka në vend. Do që të flasësh gati në të folur. Ja këtu në fund fare, mos hanë gjithmonë këtu në fund, duhet mbushja. Sepse kjo mban drejtimin. Bëjmë 1-2. Dhe tani. Do bëjmë mbushjen e gjatë. Mbushjen e shkurtër. Dallohet që nuk ngatroni. Shko tani. Kjo këtu. Ku është këtu është mbushje e shkurtër. Dhe do bëhet e gjata. Kurse kjo që është këtu e mbledhur. Është e gjatë dhe do bëhet e shkurtër.
Do bëhet mbushje pa lak. Ja kam thënë edhe në videot e tjera që se si bëhen mbushjet me lak pa lak, dopjo mbushje, i keni të shpjeguar në kanalin tim të YouTube-it Luiza Dori. Edhe nuk ngatrojnë fare. Shoni? Ja, pra, ky është edhe modeli, si që thash. Ta vëmë këtu që të duket qik më mirë. Dersi me kokër orizi. Por është një model i thjesht, një model që më bukur, me që tashi themi që po vjen behare, por akoma na janë filluar prap shirat, por na vjen dimri të themi, por kjo është shumë e bukur për të bërë braleta, për behar me thje pa buku, dali shumë të bukur, se mos për vajzat e reja, këto është shumë, janë shumë shumë të bukur, këto kanë tjeret. Kjo është edhe video për sot, mirë dëgjofshim në video të radhës me modelet të tjera.